të grumbulluar, 6 persona në një vetur që është për 5. Shëtitje në përgjysmën e shkupit para se të më rrinë në shtëpi. Dializat e mi 3-4 i posata së se u kuquen i skuquenje. A vojeden sat trebe da poshtën, a mene saka da me zemat ushte vojdinajese, 2 sata pred toa, za da me donesat tuka, o toa što jas od nas e bajilinden me vrtat nis pola Skopje, me vrtat do Topansko pole i Gazibaba i sve. I vkup na koliko traje cijeli proces? I na vraćanje, ko se vraćam, ušte 2 sata, znači i 2 sata pred to, i 2 ova, i 4, tamo 4 po sose ukućuvanje, oko 9 sata. Përveç se i duhet 9 orë për të bërë dializ, ata presin edhe ka 1 orë derisa të vi transporti. Kjo zoj ndoli nga dializa në ora 11:50, e unis për në shtëpi në 12:38. Përveç se nuk ka mjaftueshëm hapësirë në kohë pandemie, automjetet me të cilët bartën pacientët me dializ janë të larta dhe për personat më të moshuar dhe me probleme shëndetësore, është sfidë e vërtet zbritja dhe hyrja në automjet. Përfaqësuesja e kompanisë që ka fituar tenderin për bajtjen e pacientëve, Frosina Gogovska, doli para medjave për ta minimizuar problemin. Në rajonet në Skopje imame otprilike... Në rajonin e Shkupit kemi diku 350 pacient. Për problemin flasin 6 persona që nuk mund të them se të gjithë kanë problem. Naci naši tendici se da ka nemame takvi problemi. Nije voret. Samo bez nervozi. Eve go. Problemo tu kada vi odgovor. Dines ka mi kažuva. Ja živam vo naseba Ilinden. Me zima će me nosi vo Gazibaba. Od Gazibaba me nosi vo Topansko pole. Od Topansko pole da me vrati tuka. Panoramsko shete një Skopje. Gjatë ditës e gjeshme, pacientët me dializ shkuan edhe tek dera Ministrisë së Shëndetësisë, tek Advokati Popullit, Komiteti Helsingit dhe tek Komisioni për Parandalimin e Diskriminimit.